i erdhi fundi. Modeshta me u deklaru se çka është martesa e përkohshme. Burim, burim është... S'mendoj se këto deklarata dhe këto qëndrime, zune Uduti, e sulmojnë direkt moralin e një gruaje, që do ashtu është e shtypur në qoqërin kosovare. Por, burim është martuar me martesë përkohshme. Po jo me 2-3-4 grasi e bëjnë me mediat vum edhe ndikohen militantët, ignorantët, vetëm nga titujt gazetaresk. Edhe ne pastaj pësojmë. Kjo nuk është kultur. Ju po e dëmtoni qytetarin. Merni paret halal prej pagave t'juja. Unë tani e pash, unë kam marrë vetëm për respekt në këtë TV. Po, sepse kur jam, jam liru nga akuza, ju keni qenë të paret që më keni ftuar në programin e juaj. Edhe kam shumë respekt. Po, po edhe jo, për po, nemi drejt, ama nemi, këtë që e dëgjova, zonja... tani do të bëhet një bum tjetër jo, mediatik. Jo, jo, zonja Iqballet, se nemi... Jo, shumë keq që keni të zonja, interpretu. Zonja Iqballet, zonja Iqballet, së është në regull, këtë që e thatë unë sot e dëgjova. Po, e thatë ju, a e mohuat një gjithë tjilë. E jemi direkt. S'keni nevoj me thanë të gënjeshtë. Po jo, po tani nëse ka raportime, se ka patur shumë. Unë po e quaj kështu, rjeti është mbushur, zonja Iqballe. Okej, unë do t'jem tolerante për hirë kanalit vetë. Tani, tolerancën, edhe këtu për tolerancën edhe për debatin, kemi çfarë të flasim, sepse shembull një pjesë e madhe opinion publik sot thoshte edhe raportonte pse zonja Iqballe jepet hapësirë me një varomër. Edhe ky është një lloj debati. Ka ekzistuar pra... Zonja ekziston... Iqballe je për të apsir vetëm për të keqe edhe për të baltosur moralin tim, autoritetin tim, familjen time. Ne jemi direkt, zonja Iqballe, dhe kemi në nëndësi të qatësojmë një gjithë tjilë. Që... Dhe ne nëse ju kemi ftuar, ju do të thotë se e kemi shpalosur, e kemi kryuar një mundësi që ta themi të vërtetën. Dhe të vërtetën do të themi këtu, apo jo? Për të vërtetën kemi arë. Absolutisht. Ama në përgjësi po flasë për media, që a bëjnë? Po. Edhe kjo është... A mendoni që ja keni arritur që me intensën që ja keni patur për këto deklarime, ja keni arritur qëllimit, a mendoni që është faji juaj që është devijuar? A mendoni që është faji dikujt i ndonjë kundërshtari? Unë nuk kam pas qëllim. Unë kam pas vetëm tendencë me mbrojt vetjen sepse jam kanë atakuar psikikisht. Nga militantët e bashkësisë islame dhe Irfan Saliut. Unë tendenca, qëllimi im është ta mbroj moralin e femrës në shoqëri. Kërkujve nuk i imponoj me u martu me martesë përkohshme apo me poligami. Burim s'ka pas 2 gra, as 3 gra, ka pas vetëm oferta. Unë s'ka mund me i gjetë buritim një bashkëshorte të dytë me vlera që i ka mund. Edhe që i ka aji. Edhe kjo ka qenë teme mbyllur. Prandaj, për mendimin tim, ma e udhës do t'ishte, sepse martesa e përkohshme, është një tematik akademike. Edhe këtu nuk mundemi kurse si ta shpjegojmë. Prandaj, unë në mënyrë akademike, në YouTube channel Iqballe Berisha Uduti, i keni 4 epizoda nga 30 minuta, që fletë për martesën e përkohshme. Plus asaj, temporary marriage, Qazim, Mustafa Qazwini, në Amerikë, ai është profesor doktor akademiku i shkencave islame. Shikojeni në YouTube, e kam qitë Facebookin tem sot për herë të parë, që ta kuptojnë populli që ajo është një drejtë e muslimanve, e bëjnë 700 milion njerëz në botë, Nuk jemi detyruar këtu në Kosovë me bo, sepse ne jemi pasues të sunetit. Kjo është ideja, këtu atë promovohet që të bëhet në Kosovë? Jo, kurse si. Unë kemi pas në martes, buri ka pas martes për koshme, para 18 viteve, po se kam promovu. Zonja Iqballe, nuk po flas për rastin tuaj, po flas për rastin se... Ne jemi shtetë me kushtetut laike, demokratik me kushtetut laike. Edhe në një shtet që nuk i respektoj ligjet, unë nuk mund të jetoj në atë shtet. Por, unë kërkoj edhe respekt, sepse bindja ime fetare, besimi im fetar, është i garantuar nga United Nations Human Rights, nga deklarata... Karta e drejtave të njerëzit e organizatës së kombëtare. Prandaj, unë mjafton kjo deklarat, për mua është e plot, nuk them 99%,
Për problemin që unë si shqiptare muslimane nuk mund të jetoj si në një shqiptare muslimane